Atmosfera është sikur të nisën për të marrë nuse. Por teksti i këngëve të këtyre grave nga Raoveci tregon pse janë kaq të gëzuara. Ato ndjekin një kurs të rrobaqepsis, por organizata austriake që e mban këtë trajnim profesional organizoi një ekskurzion për këto gra. Arsye kësaj shëtitje është e thjesht. Deshta një dit t'i lirojnë nga ajo jeta e përditshme që e kanë, nga ajo obligimi përditshme që e kanë këto gratë, t'i lirojnë një dit në vit bile, t'i përkushtojnë vetëm vetë vetës. Destinacioni i tyre i parë është Shkodra, madje edhe pika më e lartë e këtij qyteti. Për disa prej tyre është hera e parë që vizitojnë Kalane Rozafatit edhe vetë këtë qytet shqiptar. Në Kala jo asnjëherë, është hera parë, është një ndjenjë shumë e mirë. Kjo është shumë e qëllune, është shumë e mirë e ty pas parasysh grata më vise në përshpia që dikush edhe nuk ka pas mundësin asnjëherë më konë Shqipni. Kjo vizit duhet mbajtur mend. Kujdesen që edhe vizitorit jashtë këti grupit ti mbajnë në mend ato. Kur kryen vizitën në Shkodër, grupi niset për plazhin e Shëngjinit. Qëllimi organizatorit dukej se është arritur. Unë për vete që 15 vjetë nuk e kom përjetu që të ndjerin ma mas përfundimit shkollës mesme. Unë për vete kam 4 fmi, shokun, sa di kom lërën me shokun. Këti grupi i kishin munguar organizimet e tila. Kjo dit a kondoftë shumë ma përpara të përsëritit e këfemrat shqiptare, sidomos në Kosovë, mirë po nuk ka pas absolut kurfar iniciative, as prej qeveris, as prej kurfar organizatet tjera. Dita në Shqipëri e grave të Raovecit përfundoi orët e pasdites të së dielës për të vazhduar udhtimin për në shtëpi ku i presin obligimet e vjetra.